gjithë rrugëtimi i foltoreve ishte redimensionimi të gjathës, krimi i programit konservator të Partisë Demokratike dhe ai që drejtoi ishte Berisha, që nga ish komunist u bë liberator, nga liberator konservator dhe përfundoi në Shtëpinë e Lirisë. Berisha dhe grupi i themelimit GNS ishte nana duan ta ndajnë partinë. Shifeni çfarë do të ndodhë me 30 prill në kuvendin këta vetë e kanë shpallën me 22, vetë e shtynë në mënyrë antistatutore që i thash pak më sipër, dhe shifeni tek data 25 korrik, pas datës 24, që presidenti i Republikës Zoti Meta lën mandatin e presidentit, do thirret konventi të LSI-s. Pas taj në shtator do të bëtë bashkimi i LSI-s me pjesën e Berishës, dhe do të kemi polin e tretë.